السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم سهل لنا أمورنا واشرح لنا صدورنا يا أرحم الراحمين. فلندرويم الله عز وجل ليوسن أزيسيس بميرسن شروسن سندوسن ديتن جيكيمن. Lusëm Allah në Azawajel në uzaj në rrugët e drejt, në rrugën e atyre të cilët i begatoj me të mira, dhe lusëm Allah në Azawajel në mbrojt, në rruj, nga ata të cilët tërhoqen hedrimin ndaj veti dhe humbën veti. Besojmë dhe dëshmojmë se Allah është një, pa fillim dhe pa mbarim, ndëgjon dhe shiqon dhe nuk ka sen që i ngjan ati. Allahu Azza wa Jall në librin e ti në Kur'an thot: Ela inna evlija Allahi la khaufun alejhim wa la hum yahzanun. Në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte një person i cili quhet Musaylamatul Kadhab. Në vendin ku jetoj arriti me i bin njerëz me lujt me mendjen e tyre, me mentalitetin e tyre, gjaja se edhe unë jam pejgamber. Muhammedin a.s. e besoj se është pejgamber, besojmë Zotin, po edhe unë jam pejgamber. Dhe arriti me i bind njerëz për rreth ku jetoj se edhe kjo është pejgamber. Dhe një ditë prej ditëve merr një letër dhe shkruan edhe ja dërgon Muhammedit a.s. Edhe i thot: O i dërguar i Allahut, o Muhammed, ai që t'ka zbrit ty, me ka zbrit edhe mua. Kishte me qenë mirë me bëni marveshën e mes veti dhe bashkëpunojnë, punojnë zbashku dhe token, pasunin e ndojnë për gjusë. Me njëherë po të regon qëllimin ai ku ka, për çka po do me bashkëpunu dhe çka do me punuje. Dhe ai që t'ka zbrit ty, e kishte fjallën për Meleku në Gjibrilin. Ka zbrit ty Meleku në Gjibrilin, po më ka zbrit edhe mua, edhe unë jam pejgamber. Dhe i dërgu me Allah të kupton me njerë qëllimin e ti, edhe i thet, ja këthen letën edhe ja shkrun edhe i thet, se me leke që me ka zbrit mu, thet nuk ka zbrit ty. Dhe aja që po kërkon ti me ndo token për gjust, bashkëpunojmë, nuk do të ndodh ashtu, sepse toka nuk është e imja as e jotja. Ne vetëm e trashigojmë, për në fund duhet me dërzu krejt. Është Allah, dhe nuk do të bojmë kësi loj bashkëpunimi. Mirë për në atë kohë, në Jemen, ishte një person tjetër, i cili quhet Esfedul Ansi, i cili mundon të meluj të rolin e njoj. Dhe arriti ajë në vendin e vetë në Jemen, me i bin njerës, gjoja se une e besë. Dhe ka vizitu këtë person dërgumin Allahot, e ka besu Muhammed a.s. mirë po arrinë që njerëz në atë vend t'i bindë se edhe unë jam pejgamber i Zotit. Në këtë vend paraqitet një person i cili quhet Ebu Muslim El Khawlani. Kur paraqitet këtë evliaj Allahot në këtë vend afër këti mashtrusit i cili po i mashtron njerëz se edhe unë jam pejgamber i Zotit, fillon njerëzë me ju folë derun derë, apo në përtubime me ju thonë njerëzve që mos e besoni e svedin, se kjo është vetëm ka ju mashtron dhe nuk është nuk ka të bëj as pak me pejgamberullah. Dhe kur ndëgjon një dit e svedi, dhe gënjeshtën po ja përhop se është ka i mashtron njerëz, urdhëron bashkëpunëtorët e vetë me shku me marë edhe me asil në vendin, në palatin e vetë. Shkojnë në shtartë e tina, e gjojnë Ebu Muslimin edhe asilin në vendin e vetë. Dhe kur shkojnë ato, kur e sielin ato ofër, nga kë evlion ne sërt duhet marëm një këshil shumë të madhe në jetën tonë përdiqme, edhe nga cilësit e tina mund të kuptojmë edhe ne sërt se kush qenë kanë evliat e Allahët e Zotë. Dhe urdhëron e Suedi, këj mashtrusi,
ushtarë që t'i thirin gjithë banorët e ati vendit të marrin pjesë në atë vend se do të bëhet një takim i rëndësishëm me këtë që po thetë se nuk je pejgamberi Zot. Mos i rrej njerëz. Dhe i thirin banorët e ati vendit, thuhet se kanë marrë pjesë 5000 vetë. Dhe kur vinë njerëz me marrë pjesë me po atë debat me styre, i urdhëron ushtarët e Suedit që ta vezin një zjarr të madh në mënyrë që ta frigon Ebu Muslimin. Dhe çka do që të pyet, i thet të më shkosh për shtatë, se për ndryshe, në qovë se nuk përgjigjesh, ashtu si që të urdhërojon, do të gjujnë zjarë. Dhe Ebu Muslimin e dim, Allah në Kur'an thet, la khaufun alehim, wa la hum jahzenun, ta nuk frigohen e vlatë Allah, kur është fjala me thonë drejtë, në të vërtetë. Dhe i thët, po, urdhërav, po, pyjtja nuk do të brëngosim për atë. I thët, kënë nuk ka qenë, që nuk e ka besu Allahën dhe dërgumin e Allah, ashtë në fillim. Dhe i thët e bu muslimit, kë gënjështari, thët, e besën Muhammedin a.s. se është pejgamber? Thët, po, e besaj se Muhammed a.s. është pejgamber i Zotit dhe është khatëmën nëbijin dhe vula pejgamber. Jo, rasisht ja thët këtë, në mënyrë që ta kuptonë ajë, është vula pengamberve, se nuk ka me pas pengamber pas tina. Dhe ti në qosë ju thun jeze, se jam pengamber, dhije se nuk je pengamber. Dhe atëherë i thët, a dëshmonë, dhe thët kjo debat ka qenë prezent njezve që kanë dëgjojnë në mosa. Dhe i thët, a dëshmonë se edhe unë jam pengamber i Zotit? E bu muslimi, qëka i thët këtë rast? Thët, nuk po të më dëgjojnë, nuk njëva. Dhe kjo është vetija e parë e evlijave të Zotë që nesër tash duhet të marrë në këtë këshqirë. Qëfar vetije, kur dikush prej neve pretendon se është prej mislimonve të mirë, apo prej evlijave të Zotit, në qo se kur jenë gjami, apo në rrugë, apo dikun do një të bim, në qo se jeti mislimoni mirë, s'po shkoj me evlijave, po mislimoni mirë, qo se dikush e thetë për ty një fjallë në mrapa shpine, të keqe, të romë, apo s'po dhëmë me të pyhe, qka tha e bu muslimi atina, tha nuk të njëva. Po është që s'peni, fjallën që nuk përqen, bënë që s'peni, kjo është veti e muslimonë, apo është veti e evliasë. Dhe e bu muslimi pithet tina nuk të njëva, pëse tha, po të pyshe dhe njerë, a jo me dhënë për nga mberi Zotë, prapë ja këthën, thët jo, nuk po të ndëgjoj, sepse veshtë e mi, jënë pregaditu nga loha zë ogjel, që mos të njën përveç se fjallën e vërtit. Nuk njën kur t'i kush pojnë që ka nuk është e drejtë, nuk është e vërtit. Dhe ne atë si fatë dhëtë me posët, kur t'i kush fletë që ka nuk është e hishme, nuk është e mirë, bënë që s'peninë. Atër e ki si fatë të mislimonit apo të vlihasë. Dhe ajnë një herë, dy të ndonë me e pyta, a jam e vlihaj Zotit, thëtë jo, nuk ndëgjën e që ka nuk është e vërtit, nuk është e drejtë. Atër të në qohë se ti nuk ndëgjën, Petë edhe pytje në fundit të abojnë që se nuk dhe gjënë, zjarë i për të pretë. Bënë pytje në fundit, prapë ja këthënë, thëtë jo, nuk po të ndëgjojë. I thëtë, në që se nuk përgjigjesh ashtu si që po të thëmë, zjarë i për të pretë, thëtë, kjo është qefi jemë. Se në që se jemë prej vlave, Allah dhe të me shpetënë. Por në që se jemë prej gënjështarve, prapë po kam qefë më gjuhë, se kjo zjarë një ditë dhe të shuhet. Është i vogël. Edhe pse e ke botë matë, prap do të shuhet, ma mirë t'i lojë gjinohet t'i zjenë, se sa t'i lojë në atë zjarëmin që nuk shuhet kur në jetën ashë. Në dy onë të mirë për i bjenë t'i në. Dhe atëherë u dhërën, u shtarët e vetë, mërë në thëtë edhe gjunë në zjarë. Dhe e gjunë në zjarë, dhe e presin praneshme se qka po ndodhë, dhe në fund ku shuhet zjarëi, del e bu muslimi, pa u dje, pa u sos trupi ti, e as teshat e tina. Dhe gjithë praninshme të habitën, e mëse shumë të këgë një shtarit. Mirë, për çka me botash? Po përhapet në masë se kështu më ndodhe, dhe kjo po degë një shtarë, i urdhën në shtarë të të mërëne, që të nëndeve dhe ljargën e frektuhit, në mënyrë që mos të përhapet këtë që ka ndodhe, mos të më degë në fush, në mejdanë mu kjo gënje të rajen. Edhe marin e qesin jashtë qytetit, në mënyrë që tjetën dikon tjetër dhe mos këtë. Dhe vetit e muslimonit mirë, apo të vlasë që në kanë këto dy që pëshohëm ne në këtë kohë, që i kanë dohë t'i e vlasë. Do të vetë, bohët që s'ponin kur dikosh fletë, diçka që nuk është e hishme, nuk është e mirë, edhe dyta,
nuk ka frik, mi thonë për gjinë zjenë, se aji e dinë se Allah dhe dashpëtë. Dhe kur e largojnë, Ebu Muslimin nga i vend, merë rrugën edhe shkonë në Medine. Mirë përja që pati tina ishte i tirë, që mos të takohet me dërgumin Allah, edhe se ka njëtu një kohë. Mirë për s'ka pas fat të takohet me dërgumin Allah, për shkak se gjatë kohës që ka nejtë kënë në burg, i kohë ka majtë në burg e ka maltretu, dhe në atë kohë ka ndru jetë dërgumin Allah. Dhe shkonë në gjaminë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në brenda, falë namaz gjatë tërë ditës, dhe në fund, kur falin namaz në shumë dhe të jatisë, dalin gjithë dhe asë kush nuk e pyt fare. Mirë po, pa pritë afrohet një person edhe e pyt, të nga të kemi ty, se shef që gjithë dulin vetëm ajë po qëndrën gjami, edhe më shumë. Edhe e pyt, prej ka të kemi ty, ajë përgjigjët dhe thetë, unë jëmë prej e meni. Dhe me njëherë pia këthen, thetë, po qëfar ka ndodhë me atë robin e Allahot që kanë maltretu atje, edhe kanë gjunë zjanë, pa Allah e shpetoj, thetë, po, elhamdulillah, është mirë. Thetë, e njef tja ato, pytjen tjetër, e njef, e ke pondë njerë, thetë, po, e njef, edhe e kam po, elhamdulillah, është të mirë gjendja tino. Dhe atëherë, kur e shqyqon drejt në sy, me njëherë, thetë, për hirtë zotit, me të rego, thetë, për atë që po të pësë, a mos jeti, Ebu Muslimi atëherë ja këtanë, thetë, po, unë e jam. Thetë, po me të rego, ti që po më pytë, thetë, kush je? Thetë, unë e jam, Omer ibn Khattab. Dhe e merë Omeri me knatësi, përdole dhe me njëherë të dërgonë të Ebu Bekri në atëko, dhe thetë se Allahun në ka gëzu me një musafir, të cilin Allahu e shpetoj nga zjarë, ashtu siq e shpetoj edhe Ibrahimin Alejse. Dhe në këto dy veti që ne përshohëm të këtë e vlja, duhet t'jenë këshilë për neve sot, në qovë se dëshirojmë të arrinë gradën e besimtarëve të mira për të vljave, atëhere, kur t'i kush e thetë një fjallë t'likë për ty, bënë që s'pën dëgja. Dersa këtë dy të nëzjarët, është e fështirë, por ata që jenë me të vërtit e vlja, e testojnë edhe ato dhe nuk kanë prikë, por ne të testojnë vetëm këtë parën që në njërë që të bëmë për besimtarët mirë, Allah inshallah në e përkësën imanin, Allah i shpërblet, o selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.